në kuadër të procesit bërë Dobrioni në shkupë mbajt takimi radhës mes liderve të Balkanit. Niko Gjiri këti takimi ishte presidenti i vendit Stevo Pendarovski, së bashku me presidentin e Kroacis Zoran Milanovic, si dhe presidentin Slovene Natasha Pirc-Musar. Në këtë takim morën pjesë gjithashtu edhe presidentët e shteteve tjera të rajonit, si kurse ajo e Republikës së Kosovës Vjosa Osmani, i Republikës së Shqipërisë Bajram Begaj, i Serbisë Aleksandar Vučić, i Malit të Zi Jakov Milatovic, si dhe antar të presidencës Boshnjake. Fokusi takimit të përbashkët plenar ishte te integrimit europiane, ndryshimet klimatike dhe migrimi i të rinjve. Në këtë kontekst, liderët diskutojnë për zhvillimin e eurointegrimeve si parakusht për stabilitet dhe prosperitet në rajon, për përforcimin dhe zhvillimin ekonomik me qëllim parandalimin e ikjes së të rinjve, si dhe mundësit për zbutjen e pasojeve nga ndryshimet klimatike si sfidë globale. Naša pozemi, naši aspiraci, naši odpad do sega, jasno je da ka postoji prilično golem debalans među kriterijumite tradicionalni, da ga narečam, za vlez u Evropska unija i bilateralnite odnosi so najmanj se 20 od naših sosedi. Bo poslednjive tri godine posebno, mi imame seriozen debalans vo taa smisla, zato što bilateralni problem so Bugarija praktično ja pokriva, za žal, celokupnata tradicionalna evropska agenda za pristupanje. Hrvatska i Slovenija može da pomognat i poveće nego što bi pomislili za ovaj del od Evropa da se integrira u Evropskata unija i ta filozofija i politika na odlugovekuvanje i na prokrastinacija da ne traje koliko što traje, a sekako vo vrska so toa sredstvata i moćite što ni stojat na raspolaganje se ograničeni. Pjese dialogut ishte gjithashtu edhe regulimi mardhënjeve mes Prishtinës dhe Beogradit, me qënse kjo është takimi fundit në prag të procesit të Berlinit, i cilës caktuar për më 14 shtator e kupritet edhe takim mes Vučićit dhe Kurtit. Por sa ka kontribuar deri tani ky proces për Bërdobrionin, e kemi fjallën për përmisimin e mardhënjeve mes Prishtinës dhe Beogradit. Presidenti e Kosovës Vjosa Osmani thot kur nuk ka vullnet nga vet shtetet, në këtë rast ajo aludon për Serbin, nuk mund të ndihmoj asnjë takim. Po tash është vështirë që cili do proces të ndihmoj për afrimin mes dy shteteve, në qoftë se nuk ekziston vullneti nga vet shtetet. Në këtë rast vullneti nga ana e Republikës së Kosovës gjithnjë është i fuqishëm që të kemi raporte normale, raporte të parafruara, raporte ku e njohim njëra tjetrën, sovranitetin e njëra tjetrës, integritetin territorial, ku nuk luftohet tjetri, atë e kemi ne si vullnet të gjithmonëshëm, por fatkeqësisht nuk mund ta them të njëjtën për Serbinë. Për ndryshë, iniciativa Bërdobrioni ishte formuar në vitë 2010 nga presidentet e atëhershëm të Kroacisë dhe Slovenisë, ndërsa qëllimi është që vendet e rajonit të zgjidhin mos marveshet në mënyrë paqësore, por edhe të ndihmojnë njëra tjetrën në rrugën euroatlantike.